Pas prezantimit të kandidatit Malo Myrtaj për kryetar të bashkisë së Konispolit, kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha është takuar me banorët e komunës së Zarrës. Banorët I kanë kërkuar Bashës të ndihmojnë që tokat e tyre të mos grabiten nga koça kokdhima, si dhe I kanë shprehur shqetësimet lidhur me mungesën e subvencioneve, pamundësinë për të siguruar bukën e përditshme, ndërprerjen e ndihmës ekonomike e të tjerë. S'ka marr fare as subvencione as Po kemik do të hash fiqit on një lafi urt popullore. I për si 6 milion për hektar, tani më nuk I bën. Të në shtatit ton janë 6 hektar tokje përbytur dhe janë 36 familje pa tokë farë. Në e mërë koqua në mënirë pa drejtë. U kam di fëmi, pardi e vata në komision, edhe ajo komisionit më qoj për Tiran. U kam di fëmi, jam jeri sa kap me një këm, ku ta ha. Mirë janë dinë sociale 99 mil lek, Dhe atë më aprevan. Dasmat e tyre I bëjnë me të gjitha, po popullin hallat e popullit nuk shikojnë një gjë asnjë fare. Qeveria s'vëdor, ne shqicat çfarë do bëjmë? Ja, unë jam bllokuar fare, se mbaj njerëzit me bukë. Ka di bloke, një kam të madh fare tani, të vishte shikosh e kam që nuk... Ka di vje tani këtë qërë. Nuk e lanë do të njëri, taksa të ngritën. Ndërkohë në Delvin, teksa po prezenton të kandidatin për kryetar bashkije Dhuri Malinani, një qytetar I ka ndërprer fjallën bashës për t'i treguar se aji së bashku me gruan, vajzën dhe të vlajnë ishin larguar nga puna. Leti ngrin duart ata që paguajt faturën energjisë më pak, se para një vitja po para dy vjetësh. Kush është futur në punë vitin e fundit të ngrejtorën? Kam 4 libreza të pushuar nga puna, 4 të pushkatuar ekonomikisht nga kjo qeveri, turp të kenë. Mëtej, në Sarandë, kryetari I Partisë Demokratike ka prezentuar Krishtink Bozhën si kandidatin e opozitës për kryetar të bashkisë atje. Ndërkohë që qytetarët janë në kufi të mbijetesës dhe si të vetmen zgjidhje shohin emigrimin, ka thënë Basha, kryeministri Rama është kthyer në një turist që çdo fundjavë bredh rrugëve të Evropës. Keqeveritja ka marrë trajtat e pashpirtësisë në mënyrën se si godet më të pamundurit. Duke I urritur taksat e duke bler palma, duke I urritur çmimin e energjisë e duke ndërtuar kulla korrupsioni, duke I ushembur të pamundurve, djersën dhe gjakun, e duke I lartësuar sarajet e tyre nga surreli I dajtit me Qiparo. Populli refugjat, kryeministri turist. Edi Rama është kryeministri turist I një populli refugjat. Në vijim të turit të ti në jug të vendit, kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha ka prezentuar edhe kandidatin e opozitës për bashkinë e Libohovës, Altin Çomën.